Doa bu. Jo, jam akoma te krej duke imaginuar po, me flok. Po, me flok ashtu duke. Po. Shiko. Por, kur të rikthehemi pas pushimeve. Det, po ju erdha me flok. Do më pranoni apo do nxirrni jashtë? Do të shikojmë një herë. Do më shikoni. Do shikojmë. Do jaçi me foto para prakisht. Do bindemi ne, do mblidhet këshilli ndrikullave. Po, do të thonë po. Vjen në Tiranë, vjen në Tiranë. Ec. Po. Jam dakord. Por do shojmë një gjë tjetër, nëse rejt të paktën pas festave, do ketë abuzuar me ushqimet apo jo? Kaçuar kila apo jo? Do ketë ngrënë dy tepsi baklava dhe dy, jo, një gjeldeti dhe një puldeti apo jo? Ose një sallatë ruse, gatimi tradicional shqiptar ruse. Është e sigurt që do shëndoshem, sepse çdo fund vit unë shtoj nga 3 deri në 5 kile. E po gabim. Atëre gabim. Jo, s'është gabim, më ha atë vëlla. Ah, okay. Jam festa, unë duhet haj buk. Po ta sherem një herë mirë. Ta ham, s'është gabim, si qyshtek, do të kemi në lidhje me Skype, Stavrula Postecin, është një nutricioniste, që është fati madh që ta kemi në Shqipëri, ka zgjedhur të jetë në Shqipëri dhe në Korçë kryesisht, dhe në këtë mënyrë ne do të kemi mundësi për të bërë një lidhje me Skype dhe një bisedë me të për të na dhënë dhe ose të na tërheshë veshin ose të jepi drejtim, bëj ç'të duash të 10 ditë edhe pastaj flasim në mëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirë se erdha. Mirëmëngjes. Ju përshëndes. Të përshëndes. Ka plasur debati këtu tek ne. Na qetëso pak tani. Çfarë të bëjmë për festa? Shikoni, që mos i mërzitim dhe njerëzit, se që jemi para festave. Festat janë për të festuar normalisht. Pa. Kështu që të gjithë duam të shijojmë ushqimet festive dhe nuk duam të intrembim shikuesit. Që mos, do me thënë, mos kënë frikë, por dhe mos abuzojnë. Tani, kush për duhet... personat që kanë një... Jo, po thaj, kush duhet të ketë kujdes dhe kush duhet... Pa. Personat që kanë një peshë normale dhe ushqen shëndetshëm, nuk është e nevojshme që të kujdesen. Sepse edhe një 2 kg që mund të shtojnë gjatë festave, normalisht, direkt, sa të fute në rutinën ditore, ata do t'i humbasin. Kjo ndodhë sepse janë më tepër lëngje, le të themi, dhe është efekti i karbohidrateve që ne konsumojme, që ka një përmbajtje, do me thënë, ndikon i përmbajtje në ujtë në trup, kështu që ata persona, sa të vinë në një regjim të regull të ushqimor pas festave, ato një 2 kile do t'i humbasin. Shikon, në qofë se ne kemi parasysh tavolinën e fund vitit, pra, si që kemi të gjithë, paka shumë, është një deja vu, të gjithë e kanë njësoj. Kush janë ushqimet më të dëmshme të asaj tavoline? Na bëj një renditje, le themi, nga ushqimi më i dëmshëm në kalori e tjere tjere, deri tek ushqimi më pak i dëmshëm. Ama vetëm salatën ruse mos na i hiqet, lutem. Unë nuk do të flas për ushqimet më të dëmshme, se normalisht të gjithë me zipresin festat e fund vitit. Unë do të them më tepër për personat që duhet të kujdesen ndaj disa ushqimeve. Personat për shembull që janë mbi peshë, personat që kanë mbajtur një regjim ushqimor gjatë gjithë vitit dhe janë në një dietë, normalisht që duhet të kujdesen, sepse nëse shtojnë ato 2-3 kile që janë munduar për t'i humbur gjatë gjithë vitit, ata do të demoralizojnë dhe do ta kenë më të vështirë për të vazhduar pas vitit të ri me dietën që kanë nisur për rënje në peshë. Kështu që ata persona është mirë të përdorin metodën e pjatës. Metoda e pjatës do të thotë që konsumojmë çdo lloj ushqimi, thjesht e ndërtojmë pjatën me një mënyrë ndryshe. Domethënë, 2/4 të pjatës mund të plotësohet me sallatë dhe perime. 1/4 do të jetë garnitura që gjithmonë do kemi patate të pjekura, oris ose pasta. Dhe 1/4 do jetë një ushqim proteinik që mund të jetë gjeldeti, mund të jetë mishderi, mishviçi, çfarë kemi gatuar. Normalisht që do konsumojmë dhe sallatë ruse, thjesht çështja qëndron që ne duhet të kujdesemi tek porcioni. Domethënë, nëse neve konsumojmë 2 lugjelle sallatë ruse, normalisht që nuk na vendëm. Prandaj nuk dua të flas për kalori. Sepse s'ka të bëj, këtu nuk flasim për kalori, flasim për sasinë. Ajo është që ne na dëmton. Dhe ndërkohë ne nuk kemi fare para syve, unë do ham 2 lugë sallatë ruse se s'bën sens, ne po se patëm atë pjatën para dhe t'i provojmë gjithë. Unë e bëj në një tas qelçi. Po, edhe i japim drejtim. Por normale po tasi qelçi është të përgjithë familje. Po, jo, ne kemi personal. Personale trupit tim. E ke personale. Okej. Ata ha. Unë me sa po shikoj nuk keni nevojë për dietë, kështu që ata ditë lërini kaloritë më njanë. Po,
të konsumoni thjeshtë kur të mbarojnë festat, që normalisht në datën 1-2 duhet të mbarojnë, mirë është që ne të futemi në rutinën të ditore, sepse problemi që ndronë, festat këtu në Shqipëri fillojnë që në datën 24-25 dhe mbarojnë në datën 5. Do me thënë, nëse nuk mbaron baklavaja, neve nuk ndalojmë, më themi ata konsumojnë dhe ka familje që ka marrë nga dy tepsi baklava. Jo, Stavrula, më fal, po duhet të përmendim që na kanë ngelur. Më fal pak, duhet të përmendim se ka familje që vazhdojnë dhe festojnë deri në datën 14 janar, që është Alla Turka. Po. Është një tjetër vitiri. Po. Dakord jam. Vërtet e ke? Po. Dakord jam. Kështu që vazhdojmë edhe ham po të njëjta gjëra. Prandaj atë duhet të them, prandaj duhet të kujdesemi dhe mos gjatë më shumë se 1-2 ditë. Do me thënë, okay, festat barojnë, eliminojmë ushqimet e dëmshme, ushqimet në thonjzat të dëmshme, dhe futemi tek rutina ditore. Kujdes më të madh duhet të kenë personat që kanë probleme shëndetësore, personat që vuajnë me diabet, me hipertension, me yndyna të larta në gjak, normalisht ata duhet të kujdesen, sepse nëse abuzojnë, le të themi, 10 ditë radhazi, normalisht që dhe këto parametra do ndryshojnë dhe janë parametra që nuk mund të regulohen më pas me një dietë një javore, normalisht që do duan kohë më të gjatë. Prandaj tek problemet shëndetësore duhet të kemi më tepër kujdes tek personat që vuajnë me këto lloj sëmundje. Domethënë ata që janë me diabet, me kolesterol, ndoshta me problemet me zemrën, ata që janë bërë, kanë pasur një ndërhyrje kirurgjikale. Dhe kjo gjë më fal, vlen normalisht edhe për, duhet edhe për pijet, jo vetëm për ushqimin, ë? Edhe për alkoolin, sepse po, pijet alkolike normalisht dhe pijet alkolike duhet të jenë të kufizuara, mund të themi një me dy gota, le të themi verë, gjithmonë duhet të shoqërohet me ujë dhe normalisht me ushqim, që mos jetë stomaku bosh dhe përthithet direkt nga organizmi tonë. Vetëm me një apo dy gota verë. Kujdesemi. E, po, e? A shtyhet vitiri me një gotë verë? Darka me një ose dy shishe. Po. Darka. Tani, si për personat tani që kanë probleme shëndetësore, po, pra, mund të plotësojmë pak sodë më tepër, dhe ta kalojnë edhe darkën me diçka tjetër. Një dy gota janë të mjaftueshme për këta persona. Për ata, po mirë, po. Për ata që janë po, që janë specifik. Ne tjetë, ne vazhdojmë. Ne vazhdojmë arkën se ne kemi blerë arkat me birra për vitëri. Arkat me birra, alkooli. Ne të tjerët mund të konsumojmë diçka më shumë, thjesht ditët që do konsumojmë ushqim më shumë, mund të kemi kujdes, po, dhe të reduktojmë, le të themi, pa kaloritë nga vaktet e tjera. Për shembull, atë ditë mëngjesin mund ta konsumojmë pak proteinik, mos ketë shumë karbohidrate. Nëse konsumojmë darkën e rëndë, mund ta ekuilibrojmë, domethënë, kalorinë ditore ti ekuilibrojmë me një vakt dreke më të lehtë. Për shembull, të konsumojmë një sallatë me pak rikota ose gjizë. Po. Dhe kështu kaloritë ditore do të reduktohen. Dhe do lëmë më tepër vend, le të themi, tek stomaku tonë për vaktin që jemi të përgatitur për të festuar. Gjithsesi, këshillat janë të nevojshme, por se sa të gatshëm janë njerëzit pastaj që ti dëgjojnë, gjithmonë ka abuzime dhe gjithmonë ka ato telefonatat pas datës 5 ose 10 janar që marrim dietologët, nutricionistët që kemi abuzuar dhe kemi bërë këtë lloj rutine të dëmshme deri diku, po ato përkesimet e shëndetit i shikojmë shumë kohë më pas si kemi abuzuar. Ndoshta diçka të fundit, Stavrula, për fëmijët e vegjël, duhet se gatuhet shumë rënd, gatuhet me yndyrna, gatuhet vetëm me brumra shumica, ndërkohë që duket sikur dëmtojmë në këtë mënyrë organizmin e fëmijëve të vegjël. Mora këtë ke për vete, do. Për fëmijë të vegjël mund t'ja ndërtojmë ne pjatë, dhe mund të përzgjedhim neve ushqimet që do ju vendosim në pjatë. Normalisht mund të gatuajmë pak, le të themi, më shëndetshëm, domethënë të preferojmë patatet e furrës sesa patatet e skuqura. Sallatën ruse mund ta përgatitim vetë në shtëpi me produktet që kemi ne dhe mos marrim sallatën ruse të gatshme që mund të ketë yndyrë më të lartë. Gjelin e detit mund ta gatuajmë me pak vaj ullivi se përmban dhe ai yndyrë,
dhe kështu, nëse ne bëjmë përgatisim për familjen një ushqim të shëndetshëm, nuk është problem fare për fëmijët, mund të konsumojnë çdo lloj ushqimi që kemi në tryezë. Mund ta menaxhojmë, domethënë situata është e menaxhueshme dhe nuk ka ndonjë. Po, patjetër. Po, nuk ka ndonjë obubu të madhe se çfarë do të bëjmë për festat e fund vitit. Ishin tet nevojshme të. Jo, jo, një dy ditë janë. Por ne fillojmë që në datë 25 dhe mbarojmë në 14 janar. Po, këtë të 14-s do kujdesem personalisht që ta shikoj. Po, patjetër. Se më duket nga shumë e çuditshme. Stavrula, shumë faleminderit për këtë informacion. Ne gjithë jemi të stresuar, kështu që azja, faleminderit ju gjithë të mira. Shumë kënaqësi për të mbarë dhe gëzuar, pafshim. Gëzuar. Mirupafshim. Faleminderit, gëzuar te ju. Me vërtet nuk e di. Me vërtet ti nuk e di. Ujin e bëkuar. Datë 14 janar. Jo, nuk e di. Okej. Okej. Të shkojmë pak në shiko. Ku? Publicitet sepse na presin disa karikatura pas pak. Vjen ai. Po, ai ka ardhur, drka. Ka ardhur? Sa të bëjmë? Sa ta bëjmë gati dhe do të jemi në studio për pak. Qëndroni me ne.